O, unë nuk e bëj dot fare këtë penelin. Pse peneli është shumë i thjeshtë? Po ça i thjesht, do më mësosh dhe mua ta bëj dhe unë? Okej, do të të mësoj tre mënyra, e treta ta dish që është më e thjeshta. Okej, kush është e para? E para është kjo. E po, këtë sikur s'e di unë. Ky është problemi, këtë nuk e bëj dot unë. Po mirë moj se do të të tregoj dhe mënyrat e tjera. He, më thuaj tjetrën, ça është tjetra? E dyta me një kartë identiteti ose me një kartë çfarë të të ndodhet, e vendos në këtë mënyrë tek syri, bën një vijë të drejtë dhe pastaj thjesht i bashkon. E, kjo mirë, e bukur kjo. Po tjetra kush është? Kjo për mendimin tim është mënyra më e thjeshtë. Me një ngjitës si ky, e vendos përsëri në formë diagonale në sy dhe do të bësh direkt penelin. Dhe tani e heq ngjitësin dhe kështu do të duket peneli. Ua, kjo qenka vërtet shumë e thjeshtë, po duhet ta mbajmë ngjitësin gjithmonë me vete? Po ti mund ta bësh penelin në shtëpi, nuk ke pse ta bësh rrugëve. Gjithsesi, faleminderit.